Sonte në magazinën zgjedhore do të shpalosim programin e koalicionit PDK AK Enisma. Besim Beqaj e Memli Krasniqi do të sjellin detaje rreth platformës së këtij koalicioni. Ne do të mendoj, kemi menduar çfarë konkretisht do të bëj PDK AK Enisma në rast se i fiton zgjedhjet. Mund ta mësoni sonte, duke filluar nga ora 21. Magazina zgjedhore, emision nga Kushtrim Sadiku e Nail Edema.